Qa ke për Dugollin? Na myt me këtë kombëtarizëm, ve hajtë. Në një rast të njëjtë, nëse një deputet i Vetëvendosjes e kish bo të njëjtin veprim, a ish kon kombëtar? Për çka? Jo, ai që shkon ajo të thot. Për çka? Për çka? Po të njëjtin situatë me atë deputetin që e ka ndru votën. Po ta bënte një deputet Vetëvendosjes tash. Po, po, në çfarë do varianti? Po, a e kishe konsideru kombëtar? Po ti ndëgjo, a ndëgjo çka të thash? Unë po të varej sot për një votë, mos me shku vendin në zgjedhje. Unë jam deputet, unë do ta votoja. Çka? Çka më thonë më shumë? Ka një herë do të sjellë me rëndësi s'ke gjujt. Ka një herë, ka një herë. Edhe tash mundu me të besu. Nga një herë interes, qyre. Jo gjithçka do të më reduktu te interesat e ngushta. Absolutisht, kjo i shkon interesi madhor i joni i Kosovës është me evitu zgjedhjet. Është interes madhor. Atëherë gjeni kompromisin, zoti Dugolli. Është Albin Kurti me dash me i shmong zgjedhjet, 5 minuti vynë veç. Veç dy telefonata me i bo. Ose telefonita, më falë, vash që është a o nata ditë.